Gjithashtu Teuta, Tirana, Kamza dhe Vllaznia në vend të punë. Kjo është renditja momentale, por do të shikojmë natyrisht ndeshjen e sotme për të parë se si do të ndryshojnë gjërat në renditje. Tresha e gjykimit sot kujtojmë është një treshë ndërkombëtare, është Ervin Koçi gjyqtari i parë, Mtej Erjon Hoxhaj dhe Erti Hoxha janë të tre gjyqtarë ndërkombëtar me stemën e FIBA-s. Ndërkohë që në formacionin e parë të Teutës shojmë Laskun ishte në gollin Kopes, Gorea dhe Wilson. Ndërkohë që tek Vllaznia, Lekndreja dhe Rakaj janë nga formacioni që ka qenë deri një javë më parë. Ndërkohë dhe për forcimet, pra kujtojmë tre Amerikanët, pikërisht Descent, i cili luan në rolin e organizatorit, gjithashtu është Carter dhe Handley, janë tre Amerikanët në formacionin e parë. Ja pra dhe topi i parë dhe Jimmy Parr, gjyqtari bën me shenjë që nëse duket ka një shkelje në ka një fall momentin e Jimmy dhe kështu shumë i parë i takon Teutës. Por jo vetëm për sa i përket lojtarëve, po ndryshime ka edhe tek trajnerët. Kujtojmë Vllaznia tashmë me Neven Platnak, është trajneri kroat i cili drejton tani Vllaznin dhe në krahun tjetër edhe Teuta ka bërë një ndryshim këtë javë në drejtim. Pasi trajneri i ri është Baletić për të zëvendësuar tashmë Boban Ninić i shkarkuar pas humbjes me Partizanin. Dhe tashmë është në drejtim Baletić, një trajner me shumë eksperiencë, si ka drejtuar në Malzi, në Kroaci, në Kosovë, e që do në rajon. Shohim tashmë. Ja dhe Descent, luan një me një, në do vjen dhe gjuajt e ti në sak, ka marrë tomin a bejnë në sëra goli. Ja dhe pasin qëndër të Kops, gjerë të Jasku, pas Wilson, Wilson i siti të përdo momentin në fundit për 2 një të shmuar, e ka marrë në sëra goli e të poshtë. Dhe në fund, realizon. Shohem tashmë, është Carter, që e ka marrë organizimin për Handley. 0-2 për rezultati. Kolek Ndreje, lëdhë njërë për Carter, i cili të nëton nga vje fundore, më pas Descent. Gjyra, ka fal, ka fal, nuk ka shkuar, për të shkët dy gjyre gjyra. Ja dhe pasi, edhe i Handley, dhe fal. Fal. Dhe ka pak në rëzizim nga krau i Teutës për të falët dhe në tani. Dhe është të shumë njërë më pas, sepse po reagon në Senegoli sërish për falën në shkaktuar. Dhe dhe njërë Handley. Në kërë që do të keni një zëvëndësim me sa duke të Teuta Meijer do të futet. Se Usana Gulli ka shkaktuar fallin e dytë. Dhe po vazhdon të protestoj tek gjyqtari Erti Hoxha. Shënon, ndërkohë ja dhe ndrimi, që është Usana Gulli. Pra u dhejsh Teuta me vetëm një pik. Udhëm Usana Gulli e ka patur Baletić, trajner dhe tek bashkimi për qërejni, rreth 3 sezonën parë. Gorea, dhe të më këtë aljashtë, në më shkëtuar, ndo se më aljashtë, në momentin e fundit.
2 minuta kanë kaluar, përfshin edhe nga publiku. E prisin kishën e fundit. Rakaj apo? Ai ka marrë Meyer, shpejt Wilson nis Gorea. Lasku. Ora më shkon dorë. Një kopë të sofia shon katër, dhe për tini. Nga Meyer. Shohim edhe tekimu kroatë, si proteston pak për rastin e fundit. Ja ta shohim edhe një herë të përsëritur. Meyer ka ndaluar, ndërko Legdre hapin e tek Desen. Ja dhe gjuhet e vini. Nga kjo vëllim që Erik Kopës po merë të topin pasime sifër. Topin njës dhe njërë nga pia fundore. Asi nga skuadrat nuk po guzon shumë, nuk po përpichet luaj shpet. Janë të dyja palet pa njora me njëra tjetërën. Janë me vërë dhe përtimi. Dhe ka shumër Vesel. Ka pushime sa duke të uta e kërkon, pak të treneri Baletic e kërkon pushime 8-4 urejsh Vlasnia, Wilson, ja dhe gjuajtja, sakt dhe duke që ka njësur një sfit mes dy organizatorve, Wilson dhe Desen, se të ato po shnoj, me gjithë dhe Wilson në këte dhe njërë të mbroj, pikërisht Carter, shonë lek në rejaj, 8-6, ja dhe bërtimi, shumë sport që kërkona dhe dëpërtim nësë dy vetëve Desen. Ka fal. Ka fal. Dhe të dhe njësë nga bje fundore. Por është pushim. është pushim që ka kërkuar të ruta. Baletic për gjithë dhe dojë shoket. Për mbrojden, për kalimet posht. Njërë për jetarve disa herë i tharë përse pse friksohë është gjuash, pëse po delë bosh. Si të qoftë, është një time-out që a i fletë një shumë qarë taktiket të përritë që përpërës, ashtu që të përmërsohet pjesë e prurive të lojtarëve nga vitin vitë. Nuk e më ratë shqiptarë, përritë që përpërës edhe trenerët. Janë takë vjenë nga Zadarit, apo dhe skuadrat tjera. Dhe më në fundë në gjëmë në pushime dhe gjërë konkrete taktike shumë pozitive. Pa përmëndur kush ka drejtuar në për skuadrat tona, por aktualisht me shumë eksperiencë dhe me shumë cilësi të dy trenerë që janë sot në parket edhe Baletic edhe Jantak. Si të qoftë shohim, po vinis nga via fundori të akon Vlasnis. Shohim për 20... Jo, 14 sekonda, thot gjyqtari, e ndryshon tonë kërmeta. Ndërko e pa përmëtsh me mbrojtja, me gjithë atë nuk vjen koshin nga raka, e asë ka Lek Ndreja, e ka mërë të mdabel në Fox. Niset, Wilson. Se për para, ka një blok lartë, Wilson, gjua vetë për tre, nuk ka shkuar, e ka mërë të të Carter. Carter i cili niset, po është është ndërhyrë të Aljasku, dhe mërton dhe në fund vetë. Vlasnia në avantaj. 4 minuta kanë kaluar, për vërdet të është një atmosferë shumë ngrot. Shohen Meyer, edhe një Lasku. Gorea. Komit tërkot, tek Wilson e tini dhe përkon një shapë koridori, pason dhe Klasku. Pasi nuk shkohen dhe në fund, Kopës. Në të fundon 28 sekundë. Gojtë një Vlasnis ka detinuar në 24 sekundë në mëzirë asë një brekoshit. Ndërkoshit do të bëjnë ndrim të dy parit e uta. Amati bëhet gati të një lojë, shojnë se kush të një, se kush të të ndrojë, kush të dalë. Pra është Lasku që ndrojët, shtu edhe Balet i shluan me 3 litra stafjar, me 3 qëndra. Shojnë Carter. Carter. Handli. Duhet një një me Kopës. Ja, ku imbaron 24 sekundë që edhe Vlasnis. Pra, një dhe gjithë që bëri pak në parë. Teuta konsumoj gjithë kohën pa gjuajtur, qëtu e konsumoj edhe Vlasnia. Betë rezultati pa ndryshuar. Kadani Wilson.
Blok larg nga Meyer. Pasit e ka Madhi, i cili po kërkon qendrën në këmbë njëherë tek Wilson. 10 sekonda. Një Gorea, pasit tek Meyer. Në fund, saktë u realizon. Realizon, kalojnë në 5 minutat para, 10-8 rezultati. E ndërkohë, i ngarkuar me personali Hysena Golli, është ndryuar që në 2 minutat e para, Carter. Gati ka humbur topin. E ka lek Ndrejaj. Ka mundësi të gjuajë, ç'të bën, po nuk shënon, e ka marrë Meyer në tabel. Niset vetë për para, Wilson ka qëndruar pas, ndërko pasin nuk e jefnir e ka dhuruar të top Meyer. Me nervozisë në detarë në të ullës. Edhe Meyer, ja, kamerë e të regonë mësë mirë. Qonë të shumë Carter. Edhe një desen pas blogut. Nda vjash, lek drejaj. Dhe vërtimi Carter, gjua në tabel, nuk ka shkuar, Handle ka marrë tonë tabel, Lenzer jash, Carter, dhe ka shkuar vitë asoj, nëse këtë në mëgjë ka fatë të kovin, shtuar i dakon edhe njerë të utës. E mërë dhe njerë Wilson, vetë gati dhe njerë në jashku për të putur në lojë, për të Wilson, shumë tolerant e mbrojtja, ka bërë si ka dashu, Wilson ka të përtu. Deshën, nga dhe gjuhet e ti. Sa të toti atë, të me përsipëm në një mbojtës për para. A një të realizojë plus 3, dhe ashtë më blasnia. Edhe Wilson. Në tomë nga Kopes. Me 2 pikë. Merë të klasë nga ndoja në tabelë. Nuk ka shkuar gjuhet e lirë. Pra 15 në 17. Desën. Top ndaluar me këmë nga Shestari. I takon dhe njerë Vlaznis. 15 sekonda sulmi tyre. Desën. Nuk e shkuzon blokën e ndojës. E qonët se pja dhe gjuhet e Shabani për 3. Nuk ka shkuar, lukton shumë amate për tonë nga vetë, mirë për kanë dhe një shkodranit. Desën. Pas blokut, ndalon, gjuën, sakë. Gjuën dhe vetë përndachën. Si Desën, si Carter. Ka barzuar lojën 17 me 17. Meyer. Një Shestani, kërkon qëndrën, Hamatin. Në nëzirë të Kljasku. Dhe për tonë. Dhe ja, dhe përdimi Desën. Pan nga Kopës, shojmë Isati është për Kopësin, për të dy qëndrat kërësore pra Hysena Golli dhe Kopës tani të nërkuar. Dhe shpesë, që vetëm periode pak. Dhe gjuhet e pare sartë.
Desen, kështu në një pikë avantazh tani vllaznia 18 me 17. Gjëtë e dytje e sakë për Austin Descent. Este si pasi Shestan për Amatin për 2, nuk e shkuar. Nuk që Amati ka sotuar sërish, e ka Ljasku, shetëri të qëndrës. Edhe njërë Amati. Në tre qëndrët brënda në zonë, kjo e bëm pak të vështë njërë. Amati gjua, nuk e shkuar, e ka mërë të një për keshin, si për faj. Një për në një pas, një pasin më të sigur të gravat e këdesën. Pret sekondat kalonin. Experience, ndjek sekondat. Në fund e ka humbur topin. Meyer, ka vetëm 4 sekonda. Nxiton. Meyer 1 sekond. Ka kontuar ndoshta Desen. Në mënyrë se si është shtrëzuar e ka bllokuar Meyerin dhe dëmtimi i Desen, ndërkohë që shohim ndërko. Bekteshi. Është marrë vesh me Handi. Edhe Gjuadja. E ka marrë shënë akotë shërë kyrë në lojë. Pak një vozë, pak një vozë. E ka marrë Tomi Ndabel, i kanë shkaktuar faull. Pra, është rikëtyrë në lojë a i, është Meyer të këtë unta, pra nuk është Kopes, dhe nuk është Asamati. Luan sërish me një formacion më normal e tim, me një organizator dy ansor, por me dy qendra të gjata, 2-5 me Uta. Shonda, Korea. Ndërko duhet kryet zëvëndësimi, thot mishtari ullet pjesën në lojë është të kartër. Ja, lëvizja e 5 sekundës. Dishka që ndohë në kreshë në rralë. Për 5 sekundë nuk e ka futur do të topin lojë të uta, kështu që i takonë në vlasdis. E ka marrë Bekteshi, ka pak përshësi për të kaluar mesin e pushës. Ndodhë një lasku, gjithë fushën. Edhe njerë janë kyrë të tre Amerikanët në mbjohet nga për Vlasni. Një korrigjimi të kare të dëmtuar ka në pare Vlasni e ishte në ndoja. Shohen lasku të Shestani, 27-17. Shohen Shestani. Edhe njerë, Hysena Goli. E merë shpejt Gorea. Pasin e Hysena Goli. Në fund, ka faul. Tre veti ka shkuar se në gollin në mënyrë që dëgjuante. Dhe topi do të nisë nga via fundore. Pra faulli ka qenë përpara gjuajtjes. Nga via fundore me 14 sekonda të shumit të udhës. E kam me njerë. Dhe në mësena gollit. Blokohet, blokohet, një të blinë që funksionohet dhe ngolja e Vlasnis. Se të kartër, Rakaj. Edi Rakaj. Kërkojnë nga Vlasnia të topi, do se të dëshënë përsëritur, sepse Rakaj e ka lënë në fund, dhe me patë një kontakt nga kundështari, si dhe qoftë, to vi takon të udës, se ka Shestani. 27-17, Shestani tiri dhe bërton, e ka blokuar, publikut. Nga
ka parë duaj vllazim për 6 javë të parë kampionatit. Tani është kryer sepse natyrisht që kjo skuadër premton. Lek Ndrejaj gati për hyrje dhe do të dalë Rakaj. Gjyrtar të cilët kanë qenë para rreth 18 muaj më parë, 16-18 muaj më parë kanë qenë në kontar 20 në kampionatin evropian. Tek Bekteshit tenton për tregjuar, nuk ka shumë. Ndërkohë që
Harrison e Goldish. Shpesh pasin jashtë të bërë e kader jashtë, në tonë njerë të utës. Ja desën di shka ka ndoshta në pjesën të edhe skuadrës, fletë të time. Ja dhe të utaj që të takizuar tani Miranovic. Malazezin që dërë tani nuk ishtë takizuar. Dhe do të mbrojt jashtë. A e që dhe thash pak në kamë, të urë që ka një stojnë të pambarimit. Në tarë të huaj që madhe hynë të një ndojë në periodë në dytë. Wilson. Se nga gollë. Dhe të kopes. Ja dhe gjuaj tja, nuk shënojë. Edhe jam e shpeci një sjatë. Desë në ti ndalonë. E gjerdi njërë jashtë e Lekmrejë, në të shërët ka hyrë dhe Lazani në lojë, të kësë skuadra e Vlasnis. Desën dhe si përpishet në lojë një me një, dhe isa në fundë gjua për gjua, nuk ka shnuar, në jetëm nga Korea, e më pas Wilson, kanë krejnuar skuadra, nuk po shnuar, në të ndishtëm, Wilson. Për dy tani gjua, sak. Kalon dhe uta në plus 4 në tomë. 28-24 Carter. Carter i siri dhe vërton në fundë të abedin, ka shënuar aty poshtë në tonë një Nika Deni, se nga goli i tonë shumë të abed dhe në përperot në të marrë 5 tonë të abed dhe vërton që të mësini nuk funksionojnë nuk lidhen dhëllitarë që ishin për para Miranovic me Gorean. Ja dhe të vërtimi. Oh! Shpajle të si e kaosin të besin. Ka dëvërtuar, vërtuar, ka shënuar, ka mërë dhe falin. Ja momenti, shkoj sa një letë regalon dy vetë. Dhe ka dhe një vetë gjithë. Tani Hamadi do të fejnë lojnë në tyret Gorea. Duhe dhe njerë me një skuadrë shtatjarë dhe të uta. Duhe futur pra dhe Hamadi, përvec është Kopes edhe Hysena Goli. Pjesë e ditër janë Miranovic dhe Wilson. Arë dhe gjojë dhe njërë sakt. Shtu do mende në vetë një pik diferencë, se u da shme avantajë. 27-28. Wilson. Eri Miranovic. Miranovic i tiri në vetër fundit. Kishe dhe në të gjurë dhe Wilson. Tek Miranovic për 3-2 sekonda. E do njërë gjuon se që nuk ishte ko. Në pas të më da bejnë shmëndet. Janë të akadimë stojnë se që të tjetë nuk kanë zotruar të më da bejnë. Wilson. Su njëri për Teuden. Ja dhe te për tini elegant Miranovic. Realizon kysh për akadimi i mos zotrimi të më da bejnë. Jep një sun ekstra kundështarit. Pra në plus 3 në të momente. Teuden bërgot Carter. Ndalon, në gjerë jashtë, desën. Në doja dhe gjuhet e ti. Nuk e shkuar. E ka se një vlasnit të shumë. Gjuhet e desën. Po, fal, nga Miranovic. E që në pranë gjyshtari në dyshe e ka parë. Tani nga Vian Sor, kështë momenti falët pra që pëndikë për sëritur, ndërkohë, ja dhe gjuhet e për tre, shkutër, shkutër, gjuhet e mirë në periodë në parë, në Amerikanët dhe Vlasnis për tre pikë, por kanë humbur 2-10, ja dhe asisti, atë që i kërkoj dhe Baletic, sepse sa erë që të depërton një rëtarë, Amerikanët pra Handli i... dhe 7-32 dhe në avantasht e urën, ndërkoj që të gjuhon planta disa erë i tiri i kërkoj zotrimi e topin në tabelë, sepse po hasë vëshirësi Vlasnia të këta bela. Ndërkoj që ka hapa për parë sa të qënëndë, ka hapa Lekndreja i koshë pa vdeqëm. Ja dhe planta shumë nervëzuar në stojnë e ti, shumë nervëzuar sepse ka 2-3 humbje topi. Edhe një rësina gollu, del shpet, Miranovic. Shohen Hamati. Sërish tani tek Wilson.
Wilson që në fund gjuan, sakt të dytë. Në përgjërëton balet ishë në skema, po i nëzjerë këndrat, po i spëson herë lartë, herë poshtë, po në fund fundit është një Wilson, dhirë bashkënon regullisht, dhe i për imbat avantaj, plus 7 të huta. Ka në tjetër, 8, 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 Juan, Wissak, mërë të më nabel, Wissak Carter, që më para, do të njësi një kërë shumë, nërko që ka një blok lartë, ka Hamli, Carter, njësi në kërë në zonë, Juan, një të tabel, një të shkua, e ka mërë Hamali. Pas për para, Wilson. Wilson e qiri, ka fallin e Lazanit. Oh, shpar ka shkua, Wilson, po falli e shkaktuar më pashkë, në dhe një momenti. Gjuajt e nga mbrapa ta beda, e ka shumë apo poshi është i pavlefshëm, se fallu është bërë në tërgjime si bërë. Po do të njësë nga ndrimi, vesën në loj, rakaj do t'ullet, ndrimet shpeshta të klasnija. Vesën pra është tani në loj, nërko që i tret plantak, dy Amerikanët, Carterin dhe Descent, që ata po organizohen lojen. Në gjithën e dytë të Wilson. Në temë që Vlaznia ka kaluar 5 personali gjatë kësa periode. A dhe dyta në pak pas. Në sekundën të një periode është dytë, 20 sekunda, Alazani, Handri. Kruajtja ishte një skem me Plantak. Kruajtja Milanovic Wilson. Shpeta ka mati, Gjuan a mati. Kruajtja shkuha. Te uta, një një për mjërë e tukës nuk ka frenua, Vlaznia se shumua një. Kërë të ndurë armin pas këti pushimi, gati tani pjesa 2 mes Teodës dhe Vlaznis. Vlaznije cila, në fakt, eci një njerë ishte i qartë në periodën e parë, një qka më ndryshëm në periodën e 2, do të Teoda e përmirësër pak në brojtën dhe kërë e patën të letë shënohen shëtëranët. Diferenca prej 7 dhjus të shkojnë në plus 9 tani. Sa po ka shënuar Popes? 28-29 Këtë akonë në Teutës, me 24 sekundat të pjota. E marrë të shme Lasku. Kërën në dytë postime, dy bloqë që dali lartë, Wilson, Popes ka zënë vëndën e qëndër. Ndërko Hamati, sak, realizohen Hamati. Da e ka njësur Teuta, pa hysë nga golin. Këtë periodë të tretë, në kartës bëtë gati raka e këmë ljojtë e këtë vlasë mija. Desen, gjuajtja, 29 rezultati, Hamadi shkon drejtë, realizohet, dhe në më gjërëm pushim. Janta këtëm pushim, 29 shkak gati, plus 7, diferenca të njërën e vlasë njësë. Jemi rikëtyrë të ndurar miqë, disa herë ja ka përsëritur Neven Plantak, që duhet luajmë agresiv, duhet luajmë ashpër në mbrojtje,
sepse sa herë që kemi luajtur ashpër, kemi marrë kopin, kemi interceptuar kopa, kemi marrë kopa në tapet, dhe kohë që sa herë që tolerojnë të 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 e njerë, ata në ka shumë nëmarë, dhe javë ka shkërë të kërë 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 agresivi për detë sërish Lantak, dhe do Lasku, ja dhe gjuhetja, Rosar, do kërë nda bejë, njësët kartët, pasin punë, të kërakaj, e bejës, e dhe njërë kartër, dhe dhe gjuhet dhe të një e bekesha, nuk të shkuhër, në pasin e shpejt, me njërë, i cili me të majtë, e realizohet, realizohet, dhe shkuhet plus 15 dhe habitë, dhe të gajë, i valitetë pjesës pa, Raka i cilë të përshonë, drejt fundit, dhe në zonë, janë të përshonë, janë të përshonë, janë të përshonë, janë të përshonë, 24 me 30 minutë, një mejër, mejër cili, në shtonë shumë distancën, me këpës, janë të pasit, janë të këpëtet në astori, për këtë lojë agresiviteti që e kam nëshuar pak lojën e vlasnis, ja, janë gjithë të tolla të tyre. Këtë nga bërë pushimi të rikë, nga bërë mbrojtja, e ka të tërë vitre sume. Nekre, ka mund që të prej gjuha, në të shkuar, në të të që në realizim të dobës të vlasnija në prepiksa, veç vitre në të rëmë farë, në Amerikanës, janë kraundi të gaspë. Lasku shumë tesh, shumë tesh, e kanë gjetur cornerin aty ku ishte Lasku dhe ka shmuar për tre. Shumë, topi nga vijan sol, lakon Lasis në 30 sekonda, ka Carter. Dhe Everton, e rishënojnë dhe poshë të këmrej, pak në që ka të gjurë kështë që atë të këbekteshi për tre, shënojnë, Carter, pasë të këmrej Vlasnia, me tre fisha, e loka fal, fal, handri, dhe këtë gjurë të gjurë, ja, një momenti, po konsumon, po gjurë shumë për tre, arini lojë Shabani, dhe është të gjurë, model, duhen pa tjetër tre pikësha, duhen në rejtë për kukos, në shkallë, dhe po sunon shumë tre pikësha dhe se të përshënon. 27, 21, Shabani, një dhe gjuhet e për drejtë. Përshënon, dhe do sumi shpejt e të uvës. E ka Lasku. Skem Lasku, dhe lartë Wilson. Wilson e si do të duaj për një rogë në fund. Por, pipop, në rëmuj e si vrej, e ka shtu një kërën. Dhe ka dalë jashtë, të takon Vlasnis. Bërë gati, ndërtonë se sanë në tyrë lojë ka këtë uta. Shabani, duaj dhe për tërë. Shumë në kopë nga bel, e për flas të këmeje, për shkonë në kopë e kopës, njësë të njësot. Kopës, se rishë meje, adhe të këllasku, pasin të kamadhi, që gëllim shumë një, kamadhi me forës, në forë të kamadhi, këtë të rezistonë, dy vetave që gjenë të shpinë, dhe mërë të falë, gjallë i moment, shumë në gëllim, dhe aty ka falë, ndërkosh të një ka ndrim, Wilson ullet, dhe shëstani në loj, në kohë që dhe Vlasnia do të putët descent. Shohen ndërko, descent është në loj, për Carter është në ruar. Realizohen. Armati,
ka luajtur me Vllazni dy sezone më parë. Ja dhe gjuajtja e dytë. Shqiptura e dytë, Tauta, shkëputa të shumë. Se shkonë të dytë, dhe dhe 9-3-1. Ka përmësuar të më bëllin të uta Popes Armati Armati qëri në qëri ashtë të Meyer Meyer në punë gjuën jo sakt ka dhe në të sajnë të tonë të bërë në kodën gjuën tja e shestan në gjuën shumë Meyer tonë të bërë dhe realizohet dhe realizohet tre herë ka në gjuën të gjithë kërë kësionë dhe sa ka gjithë në koshin dhe më Descend. Në në hapë të fiu dhe gjithë të unë të Jasku. Për tre gjuan. Nuk a shumë. Se të rakaj. Në një descend. Pak se 4 gjuan nga një periode 3. Nga një periode 3 që njësi me plus 7 dhe. Në të njështë në një zekë. Shërkullohet, Jasku, Meyer, shumë letë, shumë letë, shumë letë, dhe Meyer po shumë regullisht, që da përët e tretë, dhe dojë që gjimet, ndeshje pak minuta këmë zimë për shumë dojë, ja dhe Jasku që ka përë vjedhe, dhe shkohë në punë, letë majtën, ka realizuar Kopës shumë përës që dishtë shumë pak një të sot aktivizim për shëra gollin përëllë të një periud shumë Balkan Liga shumë në kamenat dhe bërë trekat e mdeshë shumë një shumë në gogën Tiranën apo të ndeshën në Balkan Ligë me Kosovë e tje. Me sim të uta, edhe që është në të diferencë që një besojë që Brazilia ka më mundësit a këtej, që e që të vazhdojnë nga kërëzbitit në mbrojtet e në presimu për para. Në të rejë. Në lakaj. Në mëmë dhe vërtoj. Ja më mëra 24 sekundë që shumë të Vllaznis ishë vetëm 10 ditë ka që drejtonë plantak e në fund punë vetëm 3 Amerikanë do është janë pa mjaftushëm për të një dhënë totalisht një mazh të ndryshëm skuadrës shumë të një fejë dhe loj edhe një kartër Malik kartër Lazani Asi të kopës Jasku Nuk edhe Jasku Nuk edhe nuk ishim në që gjuajnë Ja dhe ndrimi Ardhmi do të ullet Ndëlloj Carter Nësh gati Vllaznia Pas në qëndë Se në gove do të kutë tani Kopës do të ullet Në blokë në lartë të rakajt Në kujtja në rakajt dhe bërton Dhe në fundë në pap Dhe në fundë që ka 2 gjëtë e 2 Dhe në fyrë pak agun Dhe në dytën Dhe në fundë të vejtë Amati Se ka mati Në shumë një shpet Kark Në zore Në shumë Duket për Tomi që ka dalë jash Edhepse duhet ishte të falë zore
Gjallë të rinë në Ullër Hamati. Lazani me të nga vjetë ndore. Do falë teknik nëse duhet. Falë teknik për simulim. Falë teknik për simulim. Malik Carter. Falë teknik për simulim. Një gjuhet e lirë dhe Tomit duhet të takoj sërish Vlaznis. Jasko dhe Shënon. Tomi takon sërish Vlaznis. Asi pas sërish 21 sekonda, hajë sa qishin kronometer pak në parë. 56.32. Në rrët kartë, dalon për 2, duhet, u shënon, aty poshtë, e forës e rrët dhe poshtë, nësër e rrët dhe nga bejtë, e falë, falësër i në kartë, duhet, ja rëndonë vete situatën, që të nuk shënon, shkarton falë, dhe ka falë në 4 në tjetë, një personaj të punë dhe i del nga loje, 56.32, minutë nga këtë periudhë tretë. Kjo është përcuar numër personaleve. Nga Vllaznia ka mbi 5 personale këtë periudhë, kështu që ka gjuhë të lira për çdo fallë në fushë. Dhe shkon të parë në sinagoga. Një nga dy shënon. 37.32. Desin për shkartër. Vëndi dhe përkon. E qënë topin e cep. Gjuaj nga Lazani për 3. E që në. 6-7 tentativat Vllaznis me 3 fikse gjithë periodës të reta. Sjerë në dëshmu se në gollu. E jashtë e Gorea. Duhet gjuën dhe kështë të bosh. Pason dhe kljasku. Shkarkim pas shkarkim dhe jesën në nëndër për Gorea për 3. Sak. Një 3 fikse sot a i. Dhe falë. Falë të një dhe përgjime të përgjeste. Kërkuar falë. Ka simuluar pra. Shtë një gjerë e lirë. Shtë një gjerë e Vllaznis. Ka shkuar kate. Shtë një gjerë e lirë. Shtë një gjerë e lirë. Shtë një gjerë Vllaznia, diferencja jest szumna. Lek 3,
gjë të tjera. Ka
për falë Lazani, të vetë njësë nga Vian Sore, në 14 sekundës sulmi në Teutës. E ka mërë Gorea dhe pasën dhe Kopes. Që Wilson dhe pas blokën. Dhe një është Stani, Fintja, në të kështë Fintja në dhe sa të përton. Një pasën dhe Kmejer, 3 sekundë, wow! Sekondët dhe sunit dhe pësën përshon se shkakin falë në 2 ose 3 sekondët e fundit. Meir e ka ungu rritë në rritë në pjesë në parë rritë në lënë në shpejë në rritë në rritë më një në pjesë në rritë në ungu rritë pozicion më të mirë në kartët Meyer e Wilson Kopes thehet në vizet vje zakonshme Meyer e vetë për njohë mirë sotë Meyer në korrigjohën që shkuadra në përgjysëm a i shënon në rastin e dytë fiton shumë të dovan të abetë shumë e shumë të pikë të rëmë të pikë të cishme Gjeda Lazani Shtar jetë në gjuzi dhe shtar Në që Në desin Në që pason në pak të kartë O, Lodi Kopes Shërkuar pushimit. Në të gjenë pak historien e Vlaznis të ashtu. Kërishtë e kandidatit pasin kurë Derby, Roga Brasë dhe Teutës. Një skuadrë është kanë investuar në shumë të sezon. Në gjenë të mëtë nga kandidat. Gjatë takimit, në gjatë bërë në strefë, në gjatë të qatë, të më duon e lojnë që në hardë në testë. Në të sënë, në bërtejë që të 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 mjërë, jam njerë rasti mejërë në pjasja. Në të mëllet kartë, në të mëllet. Ka patur pak minuta
realisht të teksatistika dhe tia arrinë gjithmonë në sinagogi. Desën, pahal. Pak se 4 minuta. Thank you.
vetëm ndeshje pak. Thank you.